Krasitja e frutave në pemtore është domosdoshmëri në këtë periudhë për të pasur prodhim cilësor. Shumica e fermerve e ka nisur të proces, pasi pemtoret janë të ngarkuara maksimalisht me fruta. Sipas specialistit të sektorit të pemtarisë pranë drejtorisë së bujqësisë Nevion Telha, rallimi duhet të kryhet në masën rreth 60% të kapacitetit të prodhimit në kuror për të pasur një prodhim cilësor. Këtë vit kemi një dallim nga vitet e tjera, pasi pemet janë të ngarkuara maksimalisht me prodhim, për shkak se viti i kaluar ka qenë një vit ku prodhimi ka qenë i pakët, sepse është dëmtuar nga ngricat në periudhën e lulëzimit, dhe intensiteti i rallimit tani është shumë i lartë. Pra duhet të bëjmë një rallim pothuajse në masën 60% të kapacitetit të prodhimit në kuror, që të kemi një prodhim cilësor, por edhe të kemi diferencim të sytave frutor për vitin e ardhshëm. Telha shton se krasitja e gjelbërt në pemtore kryesisht në pjesët e kurorës, po vijon pasi është e nevojshme në mënyrë që frutat jenë më të ekspozuara ndaj dritës dhe të piqen më shpejt. Krasitja e gjelbërt në pemtore, sidomos në pjesët e kurorës ku kemi ndryrë me prerje disa vjeçare, janë bërë ka shpërthime dhe duhet të bëjmë një rallim të lastarve thithak ose lastarve shfrytëzues me qëllim ajrosjen e kurorës, marrin më të mirë të preparatit nga bima. Frutat kanë më tepër ekspozicion për pjekje. Të tjera shërbime që nevojitet të kryhen në pemtore, sipas specialistëve të bujqësisë, për të pasur një prodhim të lartë dhe cilësor, janë dhe plerimi i tyre të shoqëruara me ujitje për të rritur efektin e tyre në bim, si dhe pastrimi nga bardhat e këqija.